Shëndetje gjithë dhe unë jam Gafi. Unë jam Jusufi. Edhe sot është kjo video për kanalin e White Sharkit që kanë me bo një setup tour me produkte dhe White Sharkit se qysh e kena na Gafi edhe Jusufi setupin. Sa like e do një bo Jusuf këtë video? 3.000 Shumë like e Jusuf. Përshë hajtë po thejmë 3.000 vesh një 1.000 like a duha 1.000 po. Që pra Jusuf jo këtu prezentusi i produkteve White Sharkit. A e gotë Jusuf? Po. Hajde. 2-1. A Jusuf, qëfar tastatura o që kjo? Tastatura është me drita. Dhe sësh mekanike është... Që me thënë, sësh mekanike, po është... Tastira që e kom po sështë e drita. është tastjet e thjesht. Dhe gjusët qëfar e i kjo Jusuf? Dhe gjusët White Shark. Dhe gjusët, hajtë që ti në gjusët White Shark njërë? Po. Okej, okay, që Jusufi. PC-a Jusufit është që kjo, pra këtu. GG. Qeko e ka PC-in. Kariken qëfar e i Jusuf? White Shark. Kariken e ka White Shark, i qove telefon pra. Që kjo, pra karika e Juski. Këthe Jusuf kariken? Këthe. White Shark Gaming Only. Jusuf, po kalujem te Gafi. Gafi edhe ka, Gafi e ka karika në White Shark, apo? Po. Po, jo më kështu i vonë, dhe ja filloj për ndë gjusëve. Ndë gjusët. Ndë gjusët që kanë më konë... Që ta ka të mijat. Gjuskit kanë më konë me konë që vjenë. PC-ja, Jusuf? PC-ja... PC-ja është PC-ja. Republic of Gamers. Republic of Gamers. Qëfar tastjere e ka Gafi, Juski? White Shark. O doj, kur mori është tastjera, ma jo pëshu është. Kur e mori në tastatur tjetër, e merë Gafi një tastatur tjetër. Oh, kjo, kjo website i White Sharkit. White Sharkit. White Sharkit. White Shark. Që kjo etjer, etjer. Edhe... Kjo. Edhe... Kjo që po i ngjizoj që tash me qëtë produktin njëm të ngjizoj. Kjo pra ishte një setup tour i shpejt për Gafin edhe për Juski. Hajde Jusuf të une, hajde. Uop. Hajde ktheu. Uop. Oh! Qa borët, a jeni mirë, apo lodheni si po kaloni, shpo kaloni, a jeni mirë. Po doja mikrofonin, ha? Mikrofonin? Po. Mikrofoni, që ko është? White Shark Streamline. This is the microphone from White Shark. Gigi. Që kjo pra ke videoja ose mini setup turi nga Gafi dhe nga Juski për kanalën e White Sharkit. Falënderit shumë, boreni klikoni subscribe këtë kanalën e White Sharkit edhe shihemi në videon e rrugës.